tani atje, tek shtëpia ime. Pranvera do t'jetë bërë zonje kopshteve. Do jetë ullur leveve e pives. Manushaqe do kenë hipur në dritare, ti thonë në nësi me plak. Mirë më njës. Do jenë derdhur kulprat në përgjerde. Do ketë qarë laboti dhe spinaci dhe unë me nëzitim. Një tërfil me katër flet do ketë dalë në kopësht. Që një vajzë të çmëndet shpirti tim. Do kenë lidhur kumbullat, pjeshkët, kokra, ku pulisin grifshat natën syçkat, gush më gush në gjumë. Që më ka marrë një mal, moj shtëpi, motra, ga që jemi larga, ku djumë. Ku shedi se që këngë zënatën lauresha, tek mëson i ri që plak fëmijët si të hanë lëpjet, vije krojt në përkopsht, thur vjersha, dhe këndon bret kosa, për hesap të vetë. Tani atje gjëmon gjithë bota, vetëm shpirti ime ndjen, nga largë e bën furtun. Që më ka marrë një malë, më shtëpi, motra, nga që jemi larga, ku t'ju?